E kjo është gjendja në cilën ne jemi sot duke jetuar. Është normale, i dashur, i vëlla, që të hinë në shtëpi baba ose nëna dhe fëmijët të mos lëvizin as pak nga vendi në shenjë respektin ndaj prindërve të tyre dhe prindrit të ndjehen të tepërt brenda në dhomë, të ndjehet baba i tepërt në shtëpinë e tij që me shumë mund dhe me shumë lodhje ka ndërtuar për ty dhe për mua. Raste të tilla ndëgjojmë për çdo ditë. A është normale që të takohet nxënësi me arsimtarin në rrugë dhe të sillet sikur nuk e sheh as pak arsimtarin dhe mos ta përshëndet atë, i cili arsimtar ka dhënë mund shumë të madh për ta mësuar atë dhe për t'ia mësuar edukatën e tij? A është normale që një student të takohet në ndonjë lokal me profesorin e tij dhe mos t'i bën vend profesorit as pak, ta sheh se profesori qëndron në këmbë dhe ai nuk lëviz nga karrigja as pak? A mund të themi se është normale që të mos sillet mirë me mjekun i cili kujdeset për shëndetin e tij, pacienti i tij? E këto ne për çdo ditë jemi duke i parë dhe për çdo ditë jemi duke u ballafaquar. Të dashur vëllezër, a ka më keq se kaq? Për fat të keq, po Allahin ka. E çka ka më keq se sa ky mos respekt? Më keq se kaq ka atëherë kur një fëmijë rritet në një ambient familjar ku baba edhe nëna i flasin djalit të vet keq për babën gjysh ose nënën gjyshe. Ka edhe më keq se kaq kur baba i flet keq fëmijut të tij për arsimtarin që ja ka dorëzuar me duart e tij për ta mësuar. E ka dërguar në shkollë, ja ka dorëzuar arsimtarit në shkollë dhe kur vjen fëmiu nga shkolla, ai flet me gjuhën plot kundër arsimtarit. Ka edhe më keq kur një fëmijë rritet brenda një ambienti familjar ku çdo bisedë që bëhet brenda në shtëpi flitet rreth imamit, rreth hoxhës së vendit dhe rreth hoxhës së xhamisë dhe nuk lihen fjalë pa u thënë kundër atij, ose më aktuale në kohën në cilën jemi duke jetuar. Pa asnjë argument, me gojën plot, flasin prindrit në prezencën e fëmijëve të tyre se mjekët nuk dinë, ose mjekët mashtrojnë, ose mjekët janë duke gënyer në lidhje me virusin e fundit, ose me këtë pandemi që e ka kapluar shoqërinë tonë. E po, çfarë gjenerate mund të presim, çfarë ardhmërie mund të presim ne nga fëmijët tonë, fëmijë këta të cilët rriten duke ju ambushur ne me ose pa vetdijen tonë, fëmijëve tonë trunin duke folur keq për arsimtarët, duke folur keq për profesorët, duke folur keq për hoxhallarët, duke folur keq për mjekët. Si ka mundësi që një fëmijët ti thush nesër ose ta motivosh nesër që të bëhet mjek ose të regjistroj fakultetin e mjekësisë ose të bëhet arsimtar ose ndonjë profesion për të cilët profesionet gjithë ne kemi shumë nevojë nesër, që fëmijët tonë ti kemi në ato pozicione, si mund ta motivosh atë që të bëhet i tillë kur ai gjithmonë është rritur duke ju folur keq atyre për këta profesione. Dhe ai tani më ka mlep shumë të madh ndaj hoxhës, ka mlep shumë të madh ndaj arsimtarit, ka mlep shumë të madh ndaj profesorit, ka mlep shumë të madh ndaj mjekut e kështu me radhë. Andaj të dashur vëllezër, të jemi të kujdesshëm se çfarë flasim në prezencën e fëmijëve tonë. Të jemi të kujdesshëm se si i edukojmë ata. Të jemi të kujdesshëm se nderin e kujt e në përkëmbim në prezencën e fëmijëve tonë, se wallahin dhe billahin
në fund të fundit çdo gjë dhe për çdo kënd që ne flasim kundër pa argumente ka për të na u kthyer neve dhe ne kemi për të paguajtur ata.